gjendje katastrofe që e ka populli i Rrjollit. Ju pe shifni vetë se ça po bën policia në këtë popull që nuk e ka bon as Iran, as Ukrahina, s'e ka bon Iranin, ça tu bon policia e shtetit në këtë popull. Kqyre ku kena Grun e huj si na i kanë thye kamën, urdhno zonja, ta hapin kamrat aty, kqyre ku si s'mund luj venit. Dy, tre veti ka marrë policia kot, i bajmë thirrje dhe i herë SPAK-ut, i bajmë thirrje gjykatës Shkodrës, i bajmë thirrje ministrit dhe kryeministrit Edi Rama, të na i hjekin ta kriminela policë prej këtu, se ne po na qesin punë e po na shkallmojnë e po na lonë në rrugë madhe. Neve gjithmonë një parë fjalë me ato letra. Letrat e din tanë bota se i kena të rregullta. Kur letrat na i kena të rregullta, se s'vjen vetë Bashkim Ulaj e mu marrë me këtë popull. Edhe i herë, urdhoni policë, urdhoni njerëzit që i kanë kapë, se s'pa kena nevojë mu bo komente na, se si i kanë kapë për qjanë, e ça kanë bo ne, e ça, ça do të bojnë ne, ne s'do të lujmë vendit. Kjo tokë nuk do të lëshohet. Sot, sot 5 vjetë.